Kiara dhe Luizi po bëjnë planet për të filluar bashkëjetesën sapo të dalin nga Big Brother VIP Albania. Se me qënë se dasmën ato e bën një herë në Big Brother në sytë gjithë shqiptarve, duke tashmë se gjëja më e bukur Shqipëret jashtë është bashkëjetesa për të jetuar të dy së bashku duke bërë planet se në cilën zonë të Tiranës dëshirojnë ata të jetojnë. Dhe me qënë se ata të dy, jo vetëm që janë shumë të lidhur për faktin se janë bashk, duket se kjo gjë nuk i ka privuar ato që edhe jashtë të bëjnë plane akoma më të bukura për njëri tjetrin.